Unë jam nënën e vetme. Djalin e kam shumë të asëmur, ka lindur para kohë, 6 muaj që gjysëm. Nga që përbën konkretisht djalin? Nga mushkëria. I hikon frimarja kur u shjehet, nuk u shjehet, është anoreksik. Ilaçet kushtojnë diku tek $550 në muaj, vin nga Amerika. Shtëpin kam 4 muaj që nuk e kam larë. Nela, përse nda ke kontaktuar, cila është problematika jote? Problematika ime është sepse unë jam nënën e vetme, pa më ndihmuar askush, e përballoj vetë jetën ashtu me të zhytura me fëmijën tim. Djalin e kam shumë të asëmur, ka lindur para kohë, 6 muaj që gjysëm, kemi vuajtur një 3 muaj, kemi ndetur në spital, më pas kemi ndetur më shumë në për spitale, tani muajt e fundit kemi stabilizuar disi në shtëpi. Nga çfarë bën konkretisht djalin? Nga mushkëria. I hikon frymarja kur u shjehet, nuk u shjehet, është anoreksik, ka probleme me gjakun, ka probleme me alergjin, që nuk e dim nga i vjen. I duhen bërë të gjitha analizat. I duhet bërë një kontroll nga AKG-ja që të kuptojmë çfarë ka në saktësi dhe çfarë mjekimi duhet i marrim me saktësi. Unë nuk kam mundësi financiare, jam e vetme, siç u thash. Kam vetëm mamin, babi më ka vdekur dhe nuk ka kusht më ndikmoj. Sa i përket ilaçeve që merr për djalin, sa kushton? Ilaçet kushtojnë diku tek $550 në muaj, vin nga Amerika dhe janë për mushkërinë, pasi djali tim i duhet shumë fryma. Ai është akoma me 70% frymë, jo si neve. Kur i mori para 2-3 muaj që ilaçet, rregullisht i shkoi fryma 90, u stabilizua disi. E qova në qerdhe, ndejti gati një 3 javë, unë fillova punë 2 javë, më pas e përsëriti shumë shpesh ditë për ditë, 2-3 herë në ditë këtë marrjen e frymës, dhe isha i detyruar të shkëputesha nga puna, pasi edhe drejtoresha e qerdhes më njoftoi që nuk është aftë të përballoj nxirjen e fëmijës, dhe më tha që është e rrezikshme. Jam e detyruar të mos punoj për momentin. Pra konkretisht je, nuk je në marrëdhënie punë? Pa punë. Shtëpin kam 4 muaj që nuk e kam larë, e zonja shtëpis disi më ka kuptuar, por prap dritat kanë ardhur të mi presin të hënën që kaloj, me të luturat e mija mi kanë lënderi sot, jam në një gjëndi jo të mirë, nga të gjitha anë dhe isha i detyruar të uthrisja. Qëfar kërkon ti, Nela? Unë kërkoj thjeshtë, kushdo që ka sa do pak mundësit, më ndihmoj nga financiarisht për të marrë ato ilaçet e fëmijës, për t'i bërë analizat fëmijës, për t'a ushqyer, do shumë vitamina, do shumë përkushtim në ushqim, do shumë gjëra. Unë nuk jam e gatshme të punoj akoma, pasi bëra provë dhe prova dështoj. Nuk duat më hiki fëmija për të punuar, apo nuk duat më hiki fëmija të paktën për $550. I lutem shumë njerëzve, kushdo që e shikon këtë video, të më ndikmoj, sepse jam një nën e vetme me një fëmijë të sëmur. Ju lutem, jam adresuar kudo, por akoma nuk po gjej një ndim, nuk po gjej një dorë të ngrohtë. Kushdo që do më japi një dorë, do më ndezi një dritje jeshile. Ju falenderoj të gjithë.